ćeš 303 dići sve. Gdje ti je pistol, ne? Mani na nek, thjet një familje qeri, heq, dhe më shorina në familje biologike. Ki rreth, vetëm kur të vdes kur të heqat. Ta di është këtë gjo. Falimderit me gjithë zemër, që kështë qenë forca ime. Lina ka shumë këtë që më do të ta them këtë pun të ta shuroj. Më frëmzues, më i pëlqyer nga të gjithë ju, dua të bëj të lumtur. Të lumtur jemi shumë ne të parët, stafi realizues, pasi edhe këtë vit, ju premtojmë se do të sillim emocionet forta, histori të bukura, histori të jashtëzakonshme, njerëz të cilët sjellin dramat e tyre, por gjithashtu gëzimin dhe lumturinë e tyre. Njerëz të cilët zgjedhin këtë studio për të përballur me dikë me cilin kanë humbur komunikimin, me një person që duan shumë dhe duan të shprehin mirënjohjen, e të tjera që do të zbulojmë së bashku në javët në vijim. Faleminderit. Përmenda pak stafin dhe ata të cilët unë dua t'i prezantoj tani për të gjithë ju, janë disa nga elementet më të rëndësishëm të këtij programi. Kemi menduar që këtë vit, meqense kemi patur më shumë histori, më shumë punë, të zgjerojmë skuadrën e postierëve tan. Disa ju i njihni sepse janë nga viti i kaluar, ndërsa kemi edhe disa hyrje të reja, të cilat me kënaqësi unë do t'ju prezantoj. Mirëpresim postierët e duat të bëj të lumtur. Petrinën dhe Kristinën i njihni, apo jo, kanë qenë që vitin e kaluar, ju janë bërë si të shtëpis, kanë trokitur në shumë dyer shqiptarësh që nga Vermoshi në Konispol, kanë shkuar në Kosovë, në Maqedoni, dhe natyrisht do vazhdojnë ta bëjnë këtë gjë edhe këtë vit. Ndryshe nga viti i kaluar, këtë vit i kemi të dyja single. Shtu që, kur vinë të dera dhe t'ju japin postën, mendoni që i kemi vajzat beqare dhe nëse keni një vlla, një shok, një udhëtim, komshi të mirë aty, i kanë vajzat më të mira, a? Bëjmë shaka. Bëj shaka se ta shikoni se si e kanë Instagramin me kërkesa që nuk i bëjnë accept, juve, do të them, nuk i flisni më fare. E kanë plot. Në qoftë se ju vjen arbri, që është postieri i ri, nuk është nga dëshmitarët e Jehovait, edhe pse duket pak, është postieri duat të bëjë të lumtur hapja një dere. Vajza këtu quhet Raimonda. Në këtë moment që ne po flasim, në një shtëpi të vogël në Librasht, janë dy prindër të cilët për herë të parë po e shohin gocën e vet në televizor se nuk ju ka thënë fare që e ka fituar audicionin. Ka dashur t'ju bëj surprizë. Të ndurë shumë suksese, edhe ty arbërë që nëse keni prajtë parë. Ksanti! Ksanti! Ksanti nuk është vetëm postier, është një djalë gjithë shka bërës. Kur të vite shpia që ty japë postën, në qofë se keni për të reguluar një lavaman, e keni hidraulik. Në qofë se ju kërcasin kanatet e dollapeve, i vaji Santi. Qofse keni një bebe të vogël për të mbajtur një gjysore, lërja një Santit, bën çdo gjë, prandaj kemi marrë. Me kënaqësi, po ju them se skuadrës tonë,
skuadrës tonë fantastike, i është shtuar këtë vit, një person i cili në fakt punën e postierit e ka bërë përpara shumë vitesh në një program në Mediaset. Unë jam shumë e lumtur që këtë sezon do të jetë me ne Oni Postina. Ja dhe Oni, Oni të falenderoj publikisht, unë t'i kam falenderimet që e bërë pjesë e stafit ton. Oni ka filluar me njëherë punën, sepse me njëherë ka filluar shpërndarjen e ftesave. Çfarë sensacioni të dha? Tash, para punës joj falenderit ti që më ftove. Edhe... që e kujtove për mua. Tash, kur qova ftesën, se një ftesë kam ftove. Them të drejtën, nuk është se pata ndonjë ndjesi ndryshe, pra nuk është se pash ndonjë gjë ndryshe nga kur çoja postën në Itali. Por vetë faktin se emocionet dhe kureshtia që ngjall, kureshtja që ngjall një postier kur turketë dera është e njëjtë. Personalisht këtu të paktën kur çova zarfin tot, fakti që po lumturoj një shqiptar ose një shqiptare më ngjalli çik më shumë emocion. Më vjen mirë dhe kush mund ta refuzonte Onin kur shkojte dera? Të gjithë. Tua një duar tërkitje shumë të fort për postierët e mi fantastik që i përshëndesim. Faleminderit! Ta duhet vazhdoj se kanë shumë punë. Ne së bashku do të fillojmë me prezantimin e historisë së parë për sot. Do të mirëpresim personazhin e parë, do të vi Armandi. E Armand, një mbroma, mirë se vjen, knajsi, tëftoj të ullesh. Do të përpiqemi të atërgojmë historinë tënde, duke të të pyetur her pasere për gjëra që dhe unë i kam paqarta, sepse kër e kemi shkruar këtë historisë bashku me skenaristën e programit me Fatmira Nikolin, realisht në disa momente kemi mbetur të shokuara, por kjo është e vërteta dhe ne do të atërgojmë të vërtetën, ashtu si që është. Armandi, që kemi në studio, është 28 vjeç. Ka lindur në Obej të Shkodrës. Djali i madh i familjes, pas tij erdhi një vëlla, dy prindër të mrekullueshëm, të cilët fëmijët i kanë rritur me dashuri dhe me sakrifica. Kur ishte fëmijë, ishte i shoqërueshëm, ishte me shokët, duke një fëmijë i gëzuar dhe i qeshur. Në moshën 14 vjeçare, Armandi fillon të shoqërohet me djem më të rritur. Rinte shumë me ta, filloi të huazonte paksa edhe stilin e tyre të jetesës dhe aktivitetet me të cilat këta djem më të rritur merreshin. Mblidheshin në lagje, filluan të loznin me letra bigjozi. Që loja të kishte sa më shumë adrenalin, fituesi merrte një çmim. Ndaj kushdo që luante, vinte para. Djemët kuptuan që lojrat bëheshin shumë interesante kur vijeshin para dhe njëri prej tyre fitonte. Të gjithë stimuloheshin më tepër dhe natyrisht dikush fitonte. Në këtë moment Armandi pati fillesat e tij si një peng i një rengu shumë të rrezikshëm. Duke qenë i vogël ai nuk punonte dhe lekët që vinte në lojra ja merrte prindërve. Por kur prindrit e kanë kuptuar se Armandi ishte bërë pjesë e këtyre lojrave, pjesë e këtij vesi ishte tepër vonë. E joma ishte kuzhiniere, ndërsa jati punonte në gurore. Punonin me orë të tëra dhe paguanin lekët që kishte humbur në lojra bigjozi i biri. Kur u bë 19 vjeç, për ta larguar nga vesi, prindrit zgjodhën që ta dërgojnë në Itali tek dajat. Shpresonin se do të ndryshonte, por Armandi ka qëndruar në Itali vetëm 2 javë dhe në ato 2 javë ke prishur 3 milion lekë të vjetra, apo jo. Gjithë lekët që kishe marrë me vete, shkove i prishe për 2 javë atje. Më falë, ke harxuar 3 milion lekë për një ditë brenda 2 orësh? Po. Kjo është e sakta. Të gjitha parat që kishin dhënë me vete, i ka shpenzuar për të luajtur. U kthye në Shkodër, jeta e tij vijoi njësoj. Ju merrte madje para fshehur azik sa herë prindërve dhe shkonte të luante në bigjoz. Borgjet sa vinin dhe shtoheshin. Një ditë kur i duhej të shlyente një borxh për 7 milion lekësh, mori me vete tapin e shtëpisë së prindërve të tij për ta shitur. Fatmirësisht një shok e ndaloi
Armandi në atë kohë në ka të reguar si ishte i gatshëm të linë të vetën dhe familjen pa qati, edhe pse me zi e kishen siguruar atë shtëpi. Edhe njërë tjetër zgjodhen që të ndimonin prindrit, ja paguan edhe njërë tjetër borgjet, e këshiluan, i bërtitën, me gjithë se ishin të lodhur, të zhgënyër. Armandi në ka të reguar se ka kaluar një periudhë shumë të vështirë, ka qenë në një gjendje shumë të rënduar psikologjike. Pas disa muajsh, erdhi me shtëpinë në qeranë Tiranë, filloj punë në një restorant, por vazhdojnë të që çdo lekë që fiton të ta shpenzon të në kazino. Edhe kur fiton të, nuk dilte nga kazinoja pa lënë të gjitha lekët që kishte fituar. Në restorantin ku punon të njohë një vajza e quaj Hygerta, punon të banakire, Armandi ishte kamarier, në fillim u bën miq, flisnin për vështërsitë e jetës së tyre dhe Hygerta kishte qenë e martuar, ashtu si Armandi, kishte një djalë 6 vjeç. Ajo ishte rritur në fushkruj, u dashuruan, u lidhen bashk. Dhe në momentin kur janë lidhur bashk, në fillim Armandi hoqi dorë nga Bixhosi. Për 3 muaj nuk ka luajtur asnjë ditë Bixhos. Kjo ka qenë periudha më e gjatë që Armandi ka ndënjur ndonjëherë pa luajtur. Pas një viti njohi u fejua me Hygertën, i bleu një unaz florgjeri, që ajo e pëlqeu shumë. Jeta e tyre ishte e qetë deri kur sërish del në skenë Vice City. Në mesin e 2017-s mësuan se do të bëheshin prindër. Të dy ishin shumë të lumtur, ishin kurioz kuj do t'i ngjante, mësuan se do bëheshin me djalë. Dita e shumë pritur erdhi dhe Armandi shkoi me Hygertën në maternitet. Ndërkohë që Hygerta ishte në sallën e lindjes duke sjell në jetë djalin e tyre, Armandi, pak metra larg maternitetit, shkoi në një kazino. Hyri të luante, kaluan orë të tëra pa u ndier, harroi pse kishte shkuar, nuk dëgjoi as të qarën e fëmijës vet, nuk i qëndroi pranë të shoqes si kishte nevojë për të. Ajo lindi e kërkonte Armandin ta shikonte, por ai nuk ishte aty. E mbetur krejt e vetme. Hygerta kishte telefonuar në atë kohë nënën e saj që erdhi nga fushkruja dhe nuk ja fali kur këtë gjë. Shkuan në shtëpi, por ajo nuk i foli për një muaj. Flinin në dhomat të ndara. Armandi shpenzon të lekët për Bixhos prap, ndaj ajo vendosi të ndahej. Nuk ja fali të dot. Po ja shkatron të jetën. Ishte lodhur. Ajo mësoj që edhe të vetmen unaz të fejesës që aji kishte dhuruar, aji e kishte shitur për lek për të luajtur Bixhos. Pa djerin e saj. Ajo u kthye tek prindri dhe refuzoi që të kthehej në shtëpi me Armandin. Armandi u lut, ajo nuk pranoi, shkoi ta merrte te prindrit, ja mbylli derën. Ndërkohë fëmia sapo kishte lindur, ishte vetëm 2 muajsh. Hygerta e ndjer keq, kthehet sërish. U shpërngulën në fushkruj ku jetojnë me qira. Nisën të dy punë, në kruj, Armandi në një turn, Hygerta 2 turne në një fabrik pucësh. Kur ajo ishte në punë dhe ai ishte vetëm, tundoi shumë që të shkonte të luante Bixhos. Hygerta u mërzit sepse po sakrifikonte shumë dhe mezi siguronte ushqimin, ndërsa ai i linte parat me grushta në kazino. Që nga maj e deri më sot, Hygerta ka ikur 4 herë nga shtëpia e saj. 4 herë ka ikur dhe 4 herë është kthyer. Por vetëm një javë më parë, një javë para se të ishim në këtë studio siç jemi sot, Armandi del nga shtëpia dhe shpenzon 500.000 lekë për të luajtur Bixhos. Hygerta në këtë moment i thotë që nuk mundet më, nuk ja del dot më me të, nuk ka më besim. Armandi është sot këtu për t'i kërkuar asaj falje, për t'i bërë një premtim, për t'i kërkuar të kthehet, për t'i kërkuar të rrisin së bashku djalin e tyre, për t'i thënë që ka hequr dorë përfundimisht nga Bixhosi. Ndoshta me këtë mbylljen e kazinove, Armand, do ta kesh pak edhe më të thjesht, uroj me gjithë zemër, por më duket një varësie të mëshme kjo e jot, ja? Shumë. Askush mundet me kuptu, sikur e kuptoj unë, për shembull, se gjithkush thot, jo, mundesh me alan. Gjithkush menon se nuk du me alan. Po, askush si donë fëmijët e mi ma shumë se unë.
Po, se di. Çfarë mendim është të vinë në mend? Që kur zgjohesh në mëngjes? Thirë stres, kam shumë stres me najtë vetëm, më duket sikur ajo më jep vetëm qetësi. Kur jam vetëm, kur jam me njerëz, më s'mbjen nërmen me lujt hiç. Nuk e jeton dot vetmin, jo. Pra. Unë tretë natë me kanë vetëm shpi, unë kam shku, kam lujt, kam shku në kasina, kam lujt. Po ti nuk je vetëm, a ke djalin? Jem të thanë, ku jam pjesë si, ose unë s'mon të adoroj vetmin hiç. Askun. Edhe, thjesht, kjo është i spunja. Gjithë thojnë, jo, mund të lërë si thojnë, mund të lërë shdojnë, kjo, ma kje që si droga. Si droga të pak të jetu shkatru vetën, kurse kjo jetu shkatru kretë familjen. Po. Ne i kemi dërguar postën një gertës. Do të shikoj me para se si e ka pritur ajo dërgimin e postës, se zarfit. Dhe pasaj do të shikojmë nëse ka pranuar ftesën apo jo, por... Realisht besoj që edhe ajo e ka të vështirë me ty, a? Ka shumë vështirë, normal. Ka pas shumë vështirë, në qyshë në fillim, pavarësisht ja të regu e fort. Edhe më ka mësu shumë. Po kjo nuk është, asun, nuk është si du me lujtë. A kuptat, po thjesht janë disa momente si shkën menja aty. Janë disa gjana si nështë ta për, po thu, po kapi në elek për ekonomi më atë mirë, po aty s'ka pas jere. Vetëm ta shvurë, unë e kam pranu si unë jam i varën për isaj, si se kam pranu kur. Gjatë mund kam thanë unë e la kur du. Pavarësisht se kam shkatru dhe familjen, mamin e babin, se kanë kënë shumë mirë ekonomikisht. Gjithë dhe gjakë ka pas. Vaj e më vunë për e mesat. Se mendonë që kësa i herë është do jetë ndryshe? Se di se... Momenti ku e pranën... Se ti e i vanë për esaj, pak në ke ku më këkunim. Po... Po... Se di... Mendojnë që Gjerta do tjetë mështetja jote me madhe, do të mund të kalonë në bashkë këta, apo mund të kalonë shvetëm? Gjerta dhe i tash ka kënë mështetja me për shdo gja. Ka kënë, si dhe mos, ka vujtë ma shumë, se hajtë familia jemë, unë jem djali tyne. Edhe si i mirë, si i keqë, vjenë, si s'kanë pas ku me më qurë dhe një farë pike, po dhe ta fillon e të lagonë, si babi, si mami, si vlaj. Sepse, ashtë vlaj tjetër, më rejte. E nuk janë kushtet se kanë kënë, ku e kam kënë unë atë. Si këna pas shumë të mira, po... Ke shpenzuar ti parat? Shumë. Tapin e shtëpis? Kam kënë 15 vjeç, kërëm që me lanë tapin e shtëpis. 15 vjeç? Alo, si kam pa murë 16 vjeç. Ma thuaj pak, me gjithse, e di qëfar? Do shofim njerë momentin e postës dhe pas të vazhdem flasim. Shohim momentin ku i kemi dërguar postës. Përshëndetje Arbana, sot ndodhem në Kruj dhe posta jote shkon për një vajzë me emrin Ygerta. Po shkoj t'i jap ftesën. Si je? Mirë. Ygerta. Po. Si je? Hajde një sekund, hajde. Si dukesh? Mirë. Si atë qove? Mirë. Mirë. Dhe gjitha një, unë jam Oni. Po? Jam një nga postierët e programit Duat të bëjtë lumtur në Top Channel, Arbana Osmani. Po, e di programin. Po. Okej. Okay. Atëherë un kam martu se kam një ftesë për Ygertën. Po. Tash që ti jemi sigurt që nuk gaboj person, do të bëj dy pyetje. Okej. Okay. Unë e di që ti je 23 vjeç. Po. Hm? Po. E di edhe që ke lindur në Dibër. Po. Ku banon këtu në Kruaj? Po. Edhe unë nga Dibër jam. Okej, okay, gjë. Ygerta, dëgjoni. Do të jap këtë ftesën. Hm? Ti lexoje. Arbana Asmani, nga duat të bëjtë të lumëtë, ka kënësin që uftojnë në programin e kësaj të shtunar. Prania juaj do ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikon. Do t'ju kërkoja të gjithë publiku të rrim në qetësi. Oni, a i ka pranuar ftesën Ygerta? Arbana, Ygerta ka pranuar ftesën tënde dhe shtumene. Mbroma Ygerta, si e ti? Mirë se vjen. Ullu e dashur, ratou. Hera e parë në një studio televizive? Po. Po. E ke parë programin?
Po, e kam parë. E ke parë, kështu që nuk ka nevojë të tregojmë se si funksionon, ti e di se si funksionon. Po. Dikush dëshiron të të thotë diçka. Po. Përpara se un ta hap zarfin që ti ke përball, ke ndonjë ide se kush mund të jetë? Tek motra më ka shkuar mendja. Motra? Po. Pse mund të ishte motra? Vetëm aty nuk kam ide tjetër. Nuk ke njëri tjetër. Je gati që ta zbulojmë së bashku dhe ta shohim se kush është dhe pastaj edhe arsyen se pse ka zgjedhur që të ftojë ty në program. Rregull. Okej, e shoj. Kjo është Armando, bashkëshorte. Armando ka ardhur sepse ka jo diçka, po shumë çka për të thënë. Ka shumë gjëra për të thënë. Unë e di që nuk është një situatë e rehatshme kjo për ty. E di që je shumë e mërzitur me të. Nëse ti më jep leje, e dëgjojmë një herë. Mund t'i japim fjalën? Po. Okej, Armando. Ç'kemë gjëra? Mirë. Kam pruk të në mision. Kam premtuar shumë herë se s'do bëj gabime dhe kam bërë prapë pasaj. Kam pruk në mision vetëm me ta premtuar në sytë publikut, edhe në sytë gjithë teleshikuesve. Se ta kam thënë edhe si do mundohem me hek dorë prej Bigjosit, prej kazinove, po tash me të vërtet do heku dorë. Për çdo gjë vetëm ti jam pranë teje, pranë fëmijëve tonë. Unë ti ke bërë shumë gabime, këtë gjë e din dhe ti. Të kam falur shumë herë. Por, që ati boja, i unifolja, i për sëri vazhdonte, nuk po e këthen të do të rrugën. Nuk e këthen do të rrugën. Kur e mësove ti që a i është i varu nga Bigjozi? E kam mësuar, ka kose e kam mësuar, edhe e kuptova vetë, ka qënë kur lekët e para se mi ka argjuar, unë e pysja ku i qove, nga i qove lekët, dhe i gjithmonë me gjithë e justifikime, jo ja patë një shoku borgj, jo këte, jo ande. Edhe që aty fillova të e kuptu se ky i hargjon në Bigjoz. Dhe pastaj? Pastaj filluan debatët, sherët, e shumë gjëra tjera. Armandina tha që ka shitur edhe unazën e fejesës. Po. Sa e rëndësh kjo për një grua? Shumë. Kur e more vesh që e ka shitur? Unë isha në toalet dhe patalën në toalet, kur shkon e merë, unë kur futëm aty, kërgoj unë asër, unë asër së është aty. Sa i beson Armandos që nuk do të luaj më Bigjosë? Ma thuaj të vërtetën. Sa i besoj që do heqe dorë, apo shumë pak. Nuk i beson fare. Jo. Nuk i besoj për arsye se shumë herë më ka thonë. Sa herë bën gabim e thotë do heqe dorë edhe nuk ka mundur. Kur ikën, luan, kur shkon? Kur ikën, kur luan, shkon të familja e ti. Mundo të rrugulloj gabimet, po më përsëri e kuptoj sa i kaluajtë. Si e kupton ti? E njofë shumë mirë, e njofë si si ku njofë djalin tim, e njofë dhe Armandon. Dhe gabim si bën Armando, në kuptoj direkt. Sa hapë dire, në kuptoj se Armandi e ka bërë një gabim. Sa ku keni bashkë ju? Kemi vite. Sa? Kemi vite. Keni vite bashkë, për njëri tjetërin. Dhe në gjithë këto vite, a i ka vazhduar të luaj pavarësisht. Po. Pavarësisht se ti a ke kërkuar, pavarësisht se ti ke marrë djalin dhe ke ikur nga shtëpia,
po. A mendon? A gjë e kanë dorë vet Armandi, unë... Unë i kam thënë këtë fjallët e mija, gjdo... Ja kam thënë gjdo gjë, a i e kanë dorë, unë nuk... Së kanë që ati bëjmë. Në qofë sa i luan, a i ka luetur para një ave 5.000 lek, në tha. Po. Dhe naturisht ti këtë gjë, nuk ja ke falur. Tani që shkurrim bashkë, më nëmë me janë ashtë kalu, po... Pra... Dhe sa të heqë e dojë 100%, aje di dhe vetë. Qfar ultimatumit ka dhënë Armando? Këtë rallën e punim ka thënë edhe herë në qëse... Shofë si ke lujtë në kazino, me mu s'ke punë ma. Edhe familja e me ka hek dorë prej meje në qëse marrën vërë se unë kam lujtë edhe herë. Edhe familja më ka dhënë një shans vetëm për e kësaj, se edhe familja s'ka dashtë me a ditë ma për mu. Sepse u ba shumë e ranë. A këpëtën, shdo gja shko të prindë, shdo gja njerëzit shko shenë të prindë, edhe ata s'kanë fajtë, si babi 10.000 lekë fitëm në ditë. Ma me rrinë 6 më dorë për në ngozhinë për 20.000 lekë. Nuk është ashtë, vlaj vogël, ashtë alajtë se për në në përvedi, për prapë. Ashtë 20 vjeqë, dhe me kërju jetën vetë, në është alaj. Ale nuk është e letë, në kuptoj shumë mjëllë ato. Po. Gerta, ti ke zjedhur tjetosh më Armandin. Po. Kur ti zjodhe tjetosh më Armandin, kishe djeni për këtë vestë të tina, po? Jo. Jo. Kur e ke marrë vesh? Kur fillit të marrë gjotë e lekë, se unë i leja na për shpi, këj merë të i harë gjotë aty e kuptove. Dhe kur e kuptove, qëfar mendove? Nuk kisha më qarë mendoja. Ndërko kështë të ardhur djali në jetë, apo jo? Jo, s'ka pas ardhur akoma. Dhe ti e ke besuar, ajto është që nuk do luaj më dhe? Po. Ti nuk e beson, apo jo? Nuk e besoj më tani, se o bërë shumë. Pra ti... E falë, por nuk e besonë. Po. Cila është gjëja që t'ka lënduar më shumë në gjithë këto histori? Ka shumë gjëra. Shumë. Gjitha po thojë se nga pak. Po qëfar, unaza? Përveç asaj, dhe ca gjëra tjera qësë. Që le themi ndoj njërën që të kuptojmë se pse e keti të vështirë, sepse një mund të shojë njërës nga ekrani dhe thonë, pa ama qa ka, ka lujtë sa lekë, zdo lujtë më. Por, nuk e kuptojmë dramën tënde, dramën e një njëri u që jeton me dikët varë. Nuk e kuptojmë askush, dhe nuk dua që të përjetoj askush. Është diçka shumë e keqe, shkatron familjen, fëmijët, gjithë shka që e ke ndërtuar, shkatrovët. Saj nuk është se hargjoj i herë 500.000 leke dhe hajtë se bëri ma. Hajtë, leti hargjoje të veshët, për gjëra tjera nuk është se po i them gjë, po... Ti është a i po i hargjon për diqka të kodë, se aty nuk po fiton gjë, kisi po le. Ne shkëm e punem të torë, dhe kur vinë fundi, me Armandi i hargjon, s'ka kuptim. Familia jote, si e përjeton të situatën tuaj? Familia ime është shumë keqë, normal që u dhimë se mune, fëmit. I kam folë dhe Armandit me mjera herë. Se unë sa herë lunë Armandi, më folë me motrat, me mami, se duhet që fryhem. Dhe ata e marrin vesh dhe ato. Familia më thotë s'ke jetë me Armandin, po unë... Për sëri, nuk dua që ta shkatroj familja. Se me ndonë që në qofë se ti vendosë të ndahesh, e shkatronë ti familja? Po. Nuk e shkatronë Armandi? Pa Armandi është kërësori, po ta duroj unë.
Sa mendon që mund durosh, Gerta? Do duroj derisa të heq dorë. Armande. Nëse nuk heq dorë kur? Ashtu do të mbyll jetën me të. Tash edhe Arban, se ma shumë se unë nuk do në kush me heq dorë prej kësaj smunje, pa thamë, si s'po thamë loje. Çfarë përpjekje ke bërë ti, Armand, për këtë gjë? Për t'u larguar nga vesi? Për momentin i kam thënë vetëm rrisa më afër. T'lu, vetëm ose më lën vetëm asherë, më rrisa më afër, më këshillëm së. Ju kam thënë, i kam kërku kësaj, i kam kërku edhe familjes saj. Se du veçim shtetë, të kem të kënë ku mu më shtetë, thjesht vetëm të jemi qetë. Mos kem stres, mos kem gjana, për gjana si kam kalu. Po stres, çfarë stresi ke? Sepse stres, ti familjen e ke shumë të mirë, stres, ke familjen tënde, ke prindrit e tu, ke punë. Çfarë stresi ke ti? Stres, Arbana, sepse kur me nënë si kilon gjitha të lek, edhe qëtyna e koreshtja, po shkoj e kap, po shkoj e fitoj, a kupten? Ah, okej. Okay. Jo për streset tjera, se ka dërëzë familjen kam mirë, familjen nga babi e kam mirë dhe kjo i ka shumë mirë. Po, kjo është menimi parë i jemi, edhe i shumë tjeve si luin, mund të arrim në më kuptu si këto menojnë të ankohen. Po shkoj e kapi, se unë me menu, si po shkoj e la, nuk shkoj asiherë. Po, gjaj ma mirë për mu, thëmë, është sepse unë e kam pranu, si jam i varën për esaj. Mm-hmm. Ka shumë vite. Kjo është shumë e mirë dhe pa tjetër të gjithë jemi dakord që kjo është një gjë shumë pozitive. Por çfarë do bësh, Armand, për ta kaluar? Çfarë do t'i premtojmë kësaj vajze që të do shumë, prandaj thotë që unë bëj... E di si më do shumë, ka ba shumë as meje. Po mos ishte kanë kja zdi si do t'e kisha ba, po dërë zodi e njofta. Edhe, unë i kam premtuj që nëherë, premtimet tjesht, unë i thamë si do menoj vëq për hirt një aty në fëmive se kam, dhe mos ta shkatroj familjen, ti rris me ta. Edhe do bëj që mos, vetëm aty mos më pa ma. Mm-hmm. Po edhe e forës vedit, kjo ka kënë gabimi jem gjithmonë, sepse unë, kër më thoshin prind babi e mami mos luj, jo i thësha unë e lak, unë nuk luj, thësha, a kupten? Shko shalesha shumë lek, unë nuk luj, thjesht kam fudit 5.000 lekësh, 10.000 lekësh. Po 10.000 lekësh ishte veqëm me i trame, si lusha unë. Edhe, prandaj, me forcë, me shumë forcë dhëtë me hek dorë për saj. Si Gerta, s'ka zhjë dhe tjetar. Tani të tregon ku shkon Luan, apo e kupton vetë? E kuptoj. E kupton vetë? Si e kupton? Të thash, sa vinë ke shpia, se kiku Luan vënohet, më nëtë që këtë rrugulloje lekët si kalon, më nëtë që këtë i gjejë diku, që të thotë e ja ku i kam përsëri. Dhe më vonesën si bën ke shpia, nuk kuptoj direkt si ke ka bëj gabim, prandaj nuk vjen në shpia. Dhe kur vjen në shpi, çfarë thot? Nuk, i thamë unë, nga ishe, jo isha ke i shok, jo isha këte, jo isha ande, thamë unë ishe të lujtë bëgjës. Jo, më thot mu, edhe pas taj, si fillim i qik debatin, kalzon, po, thot luajta. Pas ti je sigur që ka luajtor, pa. Nuk ta më hondë të ma. Ja. Na tregoj që ka qenë edhe dita e lindjes e djalit tuaj e vështirë për ty, sepse ai nuk ishte pranë teje. Po. Si ke përjetuar atë ditë? Shumë keq. Të imaginojsh vetë në atë situatë kur je të sjellë fëmijën jetë, e të mendosh se Armandi do të u bë gabim përsëri. Diçka shumë keq. A je penduar ndonjëherë për zgjedhjen që ke bërë, që ke zgjedhur Armandin? Do një herë, kur zi jam me të, kur luan të. Ej, është normali që ta pranosh që mërzitesh me të. Ke gjithë drejtën e botës që të mërzitesh me të. Gjerta, ke mundësin, i për para një audiencët gjërë dhe aji, është për para një audiencët gjërë, ka një loj përgjësie tashmë, nuk është si kur jeni vetëm të shpia të dy që flisni, që ti kërkosh atë që ti dëshiron, atë që ti meriton. Çfarë do ti kërkosh
burrit të nësot, e ke për balë, të ka thirën emision, qëfar pasigurisht ke ti, qëfar frikrash ke ti dhe qëfar të shiron ti? Unë Armandi duhet të i kërkoj thjesht të heqë dorë nga i vesë, mos të shkatroj e familjen, kena i familje shumë të bukur, jena në qofë se heqë a i dorë nga i vesë, jena shumë të lumëtur, nuk ka njërisina. Dhe shpresoj të mbaje, mos më thotë, si ku më ka thonë ke shpia, jo s'luaj dhe ka luaj tërë për sëri. Vetëm këtë, se nuk ka asë një, nuk ka masi gjë tjetër kundër ati, thjeshtë bëgjohëse. O shumë i dashë, shumë i respektu, shumë, nuk... Thjeshtë bëgjohëse e ka bërë shumë djallë të keqë. Që të ndodhi kur të largoheni nga kjo studio? Kur të largoheni? Unë njerë se kam ditë se është Armandi, unë e kam pytë, unë kam dyshu të motra ime. Nuk kam dash të bëj publike problemet që kam unë me Armandi. Me gjithatë, problemin që këti me Armandin, është një problem... Fatkeqësisht, unë e thashë edhe në fillim të programit, shumë i përgjithshëm në Shqipëri. Më thënë, Bigjozi është një nga shenjat më të errta që ka shoqëria shqiptare sot, të rinjtë shqiptar. Unë jam gëzuar shumë për lajmin që do të mbyllen kazinot, edhe shpresoj shumë që të ndikojë në jetën e shumë njerëzve mbyllja e kazinove. Me gjithë se thonë, vesi del me shpirtin dhe s'dua ta pranoj fare këtë shprehje. Kështu që mos u ndje në faj, sepse historia jote është bërë publike, sepse historia jote, tek historia jote e gjenë veten shumë njerës, dhe besoj që do të frymëzoj shumë njerës. Do të frymëzoj për atë që ti vazhdon të qëndrosh në krah të njeriu duke besuar tek ai dhe duke i dhënë shanse vazhdimisht dhe duke i dhënë sot një shans të fundit, me sa po kuptoj unë, nëse do t'ja japësh, se nuk e di e vendos ti nëse do t'ja japësh apo jo. Por nga ana tjetër, edhe duke diskutuar së bashku dhe duke menduar se cila është një zgjidhje për këto lloj personash? A është kjo zgjidhja më e mirë duke qëndruar në krah? A mos ndoshta duke qëndruar në krah dhe duke pranuar vazhdimisht gabimet, ai nuk shërohet kurrë? Si mendon që do të jetë zgjidhja për rastin tuaj? Nuk e di, ai thot kam nevojë për mbështetje, nuk e thot se dua, thot, po nuk e kontrolloj dot vetë. Edhe në besoj se nuk është mirë t'i braktisësht, po thjesht ta mësojsh, ta këshillosh që t'heqe dorë nga i vesë. Me gjitha të t'i ke ikur 4 herë nga shpia, dhe më thënë e ke praktisur 4 herë? Po. Qëfar të bënd me ndosh që nuk do ketë një ditë një herë të pestë? Se do të shpresoj që t'heqe dorë Armandi. Shpreson. Do t'i afim dhe një shansë pra. Pa tjetër. Armand, të një grua të mirë. E iqim. E iqim ekranit. Më duket se je shumë e inatosur me të. Pak. Pak. Faleminderit që keni qenë me ne. Faleminderit që më dashur. Faleminderit që Armand, publicitet.